Amnistit fiskale, ne i kemi parë dhe i kemi studiuar nga thuaj se të gjitha vëndet e BE-s. Nuk i kemi gjetur në Australia apo në Amerikën Latine, edhe ati e kanë bërë. Po, në vëndet e BE-s janë bërë shumë amnisti. Në vëndin për balë, në Itali, janë bërë edhe më shumë se sa në vëndet tjera. Kështu që ne nuk po bëjmë diçka që është një shpike, dhe nga ana tjetër, ne nuk duan të bëjmë diçka që i shkon ndesh asnjë kornize që ka të bëjë me normat, me parimet, me vlerat, me konceptet. Ebe, përsa i përket parazez, një gjë të jemi shumë të qartë. Këtu bëhet fjalë për para të kursyer nga puna në zez, jo nga punët e zeza. Për punët e zeza, ligji është shumë i qartë. Dhe i ka shumë të qarta dhe kategoritë që nuk janë të pranuara që të përfshihen në amnisti. Dhe pak më shumë respekt kur flisni për, më thonjë za paranë e zezë të emigrantëve, mendoj unë. Pak më shumë respekt dhe pak më shumë vetdije që ky nuk është i ligj për mua.